Ashtu siç ishte parashikuar nga shërbimi meteorologjik, kjo e premte ka sjellë reshje shiu në disa zona të vendit. Edhe në Lezhë reshjet e shiut të shoqëruara edhe me erë të fortë kanë nisur që në orën 10 të mëngjesit, pas ditëve të nxehta me temperatura jashtë normales për muajin shtator, duket se vjeshta po troket me reshjet dhe freskinë e saj. Reshjet e menjehershme gjatë ditës së sotme kanë ndikuar ndoshta në planet e qytetarëve, sidomos atyre që ende frekuentojnë plazhin. Megjithatë, situata duket normale dhe tipike një ditë vjeshte.